Shkrimtari bestseller Carlos Ruiz Zafón, i përshkruar shpeshherë si autori më i lexuar spanjoll, që prej kohës së Miguel Cervantesit u shua në moshën 55 vjeçare, duke lënë pas një boshllëk të madh në botën e letrave. Zafón ishte diagnostikuar me kancer në zorë në vitin 2018. Ne humbëm njërin prej shkrimtarëve spanjoll më të lexuar dhe më të admiruar në mbar globin. Carlos Ruiz Zafón, një novelist kyçi epokës sonë, dha një kontribut të jashtëzakonshëm për letërsinë moderne, shkroi në Twitter kryeministri i Spanjës Pedro Sánchez. Autori i 8 romaneve që përfshin Lojën e Ëngjëllit dhe Labirintin e Shpirtrave, librat e Ruiz Zafón, u shitën anë mban botës në më shumë se 38 milion kopje, u përkthyen në 40 gjuhë të ndryshme e i sollën çmime të panumërta. Edhe pse të gjithë librat më të suksesshëm të tij botuar në shekullin e 21-të, duke nisur me Hija e Erës, i pari i kuartetit në të cilin mbështetet reputacioni i tij që u shfaq në spanjisht në vitin 2001 dhe në anglisht 3 vjet më vonë, Në zemër, shkrimtari katalanas përshkruhet si një romancier i shekullit të 19, por influencuar edhe nga vetë Cervantesi.